Duhet të shtoni pak kakao në kafe, i arsye që me shumë mundësi nuk e keni ditur. Nëse i përkisni kategorisë që nuk e duron do të hidhësi naturalet kafe së thjeshtë, mund të ambëlsoni pak duke shtuar kakao. Jo vetëm për këtë arsye, por shtimi i kakaos mund të ofrojë një sër përfitime shëndetësore. Pluhuri kakaos në kafe përshpejton funksionet metabolike dhe do t'ju ndihmojë të humbisni peshë më shpejt. Kakao përmban polifenole, antioksidant natyral që ndimojnë në regullimin e metabolizmit dhe trajtimin e inflamacionit kronik. Së fundmi, polifenolle që gjende në kakao ndimojnë në luftën kunder plakjes ndërkoj që nëzisin funksionin e mirë të zemrës. Pra nëse ideja për të hedhur kakao në kafe nuk ju duket mi aftërhejse, ta një keni arsuet të tjera për të bërë të një zakon. Mund të shtoni kakao në kafe të nëzet ose të ftoftë.